arhiepiscopi Luka Vojno Jasenecki, një bari i shenjt dhe mjek kirurg. Libër Dhurat e Manastirit të Hirshëm Sagmata për Vëllezrit e Krishterë Ortodoks të Shqipërisë. Përktheu Dimitër Prifti. Studimet mjekësore. Së ti, dalon të tashmë një interes të fort për shërbimin ndaj të afrëmit, ndaj bashkë njeriut. Mjekësia filloi të tërheq, veç se një rrymë e re u shfaq në horizontin e ti, lëvizja e narodnikve. Valentini vendosi të merret sa më shpejt të jetë mundur me diçka që mund të ofroj dhe të bëj mirë njerëzve të thjesht. E ndëronte veten e ti infermier ose mësues në ndonjë fshat të varfër. Lëvizja e narodnikve e mallëngjente. Kështu vizitoi drejtorin e shkollave publike, i tregoi mendimet e ti dhe ju lut që ta vinte në njërën nga shkollat e ndonjë fshati të varfër. Drejtori, njeri me sym prektësi të veçantë, dalloi dëshirat e brendshme, por dhe dhuntit e Valentinit të ri. E largoi nga lëvizja e narodnikve dhe nxiti që të studioj mjekësi. Propozimi drejtorit e kënaqi Valentinin. Kështu, mendonte do të mund të shfaqej i dobishëm tek fshatarët e varfër, kujdesi mjekësor i të cilëve ishte shumë i keq. Gjithsesi, ekzistonte një pengesë serioze. Mos pëlqimi i tij ndaj shkencave fizike, thot vet ai. Por i rezistova këtij mos pëlqimi dhe u regjistrova në fakultetin e mjekësisë të Universitetit të Kievit, kur studioja fizikën, kimin dhe shkencat të tjera të ngjashme, kisha ndjenjen se me dhunë e detyroja mendjen time të përvetësoj gjëra që janë krejtësisht të huaja. E ndjeja mendjen time si to plastiku që mundohej të dëbonte këto koncepte që ishin kaq të panjohura. Dhe me gjitha të, merja gjithmonë shkëlqyeshëm. Më 1898 fillon studimet e ti në Universitetin e Kievit që mbante emrin e Shën Vladimirit. Dy shekujt e fundit, Universiteti Kievit ishte emëruar si një nga institucionet më të mira të vendit. Ishte i dëgjuar për profesorët më të mirë dhe nivelin e shkëlqyeshëm të studimeve. Në këtë institucion të ndritshëm, kishte fatin të studionte Valentini. Shumë shpejt dallohet nga bashkë studentët e tij të tjerë për zgjuarsinë, aftësitë, rendimentin dhe moralin e tij. Bashkëstudentët e tij më vonë e zgjodhën kryetar të komitetit studentor. Shkaku i kësaj zgjedhjeje ishte një ngjarje që ndodhi në shkollë. Kur gjendej në vitin e tretë, një bashkëstudent i tij polak goditi një tjetër student me prejardhje hebreje. Valentini u hidhrua. Kur mbaroi mësimi, u ngrit dhe kërkoi fjalën. Leja ju dha. Të gjithë studentët u kthyen nga ai, ndërsa në sallë mbizotëronte qetësi e madhe. Foli me pasion, vuri në dukje veprimin e bashkëstudentit polak. Foli për vlerën e etikës, theksoi moralin që duhet të dallojë çdo njeri, dhe veçanërisht një mjek, dhe në fund përmendi Sokratin e Madh, i cili
nu cutrondit aspak, kur gruaja ti izbrazi mbi kok njen me ujra të qelbura. Studentët u entuziazmuan nga fjala e tij dhe një zëri e zgjodhën kryetar. Në vitet 1902 deri 1903, Kievi u trondit nga kryengritje dhe demonstrata studentore. Studentët vinin në përplasje me policinë dhe me ushtrinë. Situata u bë e padurueshme. Profesorët protestonin për shturjen, autoritetet morën disa masa. Ndërprerje ndihmës financiare studentore, humbje e vitit, gjithashtu edhe priashtim nga universiteti. Valentini bashkë me vëllezrit e tij morën pjesë në protestën më të madhe, por për atë ishte e para dhe e fundit. Nuk e gjente veten tek mbledhjet masive, dhe zakonisht te diktatura nga lartë, dhe as tek dhuna. Shquhej për nivelin e studimeve. Interesi i tij shumë herët u drejtua për nga anatomia, ashtu siç e përshkruan dhe vetë. Në një qast, filloi të më interesoi shumë anatomia. Studioja kockat, i vizatoja dhe në shtëpin time krijoja kopje të tyre prej balti. Nekrotomit që beja, u bënin përshtypje të gjithë bashkë studentve të mi, edhe profesorit tim. Që nga viti dyti studimeve, shokët e mi kishin vendosur si do të bësha profesor i anatomis dhe profecia tyre u përmbush. 20 vjet më vonë isha bërë profesor i anatomisë topografike dhe i kirurgjisë. Në vitin e tretë të studimeve të mia, u mora shumë me ekzaminimet anatomike mbi kufomat. Aftësia ime të vizatoj hollësira dhe dashuria ime për formën u zhndruan në dashuria ime për anatominë dhe për punën delikate, po thuaj artistike që bëja mbi kufomat. Nga një piktor i paplotësuar, isha bërë një anatomist dhe kirurg shumë i suksesshëm. Në provimet e diplomës, shkëlqeu, profesorët e tij e admironin, kurse profesori kirurgjis i tha në mënyrë karakteristike, doktor, tani keni më shumë një uhurin nga unë, sepse dini korektësisht të gjitha degët e shkencës mjekësore, kurse unë kam haruar shumë nga to, që nuk i përkasin drejt për drejt specializimit tim. Kryepiskopi Luka nga fundi jetës së tij kujtonte edhe një ngjarje që ndodhi atëherë kur jepte provimet e diplomës. Vetëm në lëndën e kimisë mjekësore, tani kjo lëndë quhet lënda e biokimisë, mora notë mesatare. Në teori isha shumë i mirë, por duhej të bëja edhe eksperimentin me urinën. Ashtu si që shte bërë zakon, fatkeqësisht, në punë si laboratorit, u thoshte studentve që paguanin se çfarë duhej të gjendej në provetën e çdo studenti në pjesën e parë
dhe kështu e dija që në urinën që examinoja, gjendej sheqer. Por, nga një gabimi vogël që bëra, reaksioni kimik i tromerit nuk u përfundua saksisht, dhe kur më pyeti profesori, pa më vështruar fare. Pra, ju çfarë gjetët? Do të mund t'i thoja se u gjendë sheqer, por i thash se gjatë reakcionit kimik të tromerit nuk u gjendë sheqer në urinë. Kjo notë e vetme e ullët nuk më pengoi që të marrë diplomën e mjekut me shkëlqyeshëm në të gjitha lëndët e tjera. Ndoqët pjesë nga libri Kryepiskopi Luka, Vojino Jasenecki, një bari i shenjtë dhe mjek kirurg.